Përshëndetje mjeshtrisë së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me opsionin e flesh informativ të orës 10, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Mariana Koçeku ka qenë ftore radhës në podcastin Flasim të kryeministrit Edi Rama, vajza që ka kryer studimet mes Shqipërisë e Italisë për shkenca politike, tregon se është larguar nga vendi dhe më pas kthimin atë në shtëpinë e saj Buz Drinit. Shqipëria doli pas 3 vitesh nga monitorimi i shtuar i Task Force-s financiare globale, pasi është vlerësuar se ka bërë progres në luftën kundër pastrimit parave. Në deklaratën e siguruar nga Report Televizion, thuhet se Shqipëria ka forcuar reagimet ndaj luftës kundër pastrimit parave dhe luftën ndaj terrorizmit. Ish kryeministri Berisha ka vendosur të mos i bindet vendimit gjykatës edhe të mos paraqitet para oficerit policisë gjyqësore në ditët e caktuara. Në këto kushte, juristët thonë se shkelja e urdhrit gjykatës mund pasohet me masë më të rëndë, atë të arrestit në shtëpi për të cilin SPAK duhet në parë të marrë autorizimin e kuvendit. Ish brigadiri fabrikës së demontimit në Gërdec, Vejz Muça, dëshmoi në GKK se i kishin shkarkuar nga detyra pasi kishte denoncuar për predhat që shpërthenin në mënyrë të pakontrolluar. Më herët, ish ushtaraku Zabit Çuku tha se ditën e shpërthimit të fabrikës ishte grumbulluar sasi e madhe baruti dhe se punohej pa kushte sigurie. Këshilli i Ministrave miratoi projekt buxheti në vitit 2024 që do të jetë 7 miliard euro. Ministri i Ekonomisë dhe Financave tha se 11 miliard lekë janë parashikuar vetëm për rritjen e pagave në arsim, shëndetësi dhe në forcat e rendit, ndërsa paga mesatare do të shkojë 900 euro në muaj. Ushtria izraelite dyshohet se ka vrarë njeriu që mendohet se komandonte luftëtarët e Hamasit, të cilët dyshohet se ishin përgjegjës për sulmet me dronë në postet ushtarake izraelite. Brenda NATO-s, avionët ushtarak goditën Asem Abu Rakaba, kreun e grupit ajror të Hamasit, thuhet në deklaratën e forcës së mbrojtjes së Izraelit. Autori dyshuar i sulmeve që morën jetën e 18 personave dhe plagosën 13 të tjerë në qytetin e vogël në shtetin e Majnë në veri lindjet Shëbave, Robert Carr, dhe është gjetur i vdekur, raportojnë mediat amerikane. Sipas raporteve, rezervisti ushtrisë amerikane vdiq nga lëndimet e dukshme të vetë shkaktuara në kokë.